Në njësinë administrative Postrip me rreth 11.000 banor, deri tani janë vaksinuar kundër gripit 550 persona, kryesisht ata me sëmundje kronike dhe të moshuar, por edhe fëmijë. Dan Rahi, krye vaksinator i kësaj zone, thotë se ndikimi pozitiv i vaksinimit në parandalimin e rasteve të rrezikshme nga gripi është evident, përfshirë edhe tek fëmijët. Nuk kanë pas probleme të mëdha. Për fëmijët ka pas grip, po jo në faza të rënda, jo faza të rënda. Pra na mosëm indeksin e mosëm e shtrimit në spital. Se i tomatet indeksi, pra nuk kanë pas raste të rënda, shtrimin në spital. Kanë mjeku vetë, me mjeku në familjes. Sa i përket vazhdimit të periudhës së gripit, Rahi thotë se duhet të bëhet kujdes edhe për 2 javë të tjera, pasi virozat gripale janë ende të pranishme. Rrezikshmëria vazhdon deri data 10 12 prill. Pa vazhdon, mund të jenë edhe 2 javësh, dhe 2 javë që është fluksi. Mane vjen të ra, vjen plotësuese plotësisht. Por pavarësisht se rrezikshmëria e gripit po bie, sidomos personat me sëmundje kronike duhet të tregojnë kujdes deri në muajin qershor, pasi sipas mjekëve ekziston ende kërcënimi nga virozat gripale.